Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Vllazni, gjendemi me një vend ku ka ndodhur një ndodhi e madhe në Islam, një luftë prej luftave të mëdha, betejë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë prezent edhe ai vetë në këtë luftë. Kjo luftë ka ndodhur në vitin e 3 sipas hijretit. Domethënë në mesin e muajit Shawal. Ka ndodhur një luftë e madhe. Si ndodhi, cila ishte sebepi i gjithë kësaj lufte? Pasi që muslimanët korrën fitore në luftën e Bedrit. Lufta e parë në Islam ka qenë lufta e Bedrit, ka ndodhur pikërisht në Ramazan. 17 Ramazan, ditë e Xumë. Atje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam doli për t'i luftuar mushrikët pa besimtarët në Bedër, për shkak se ju tha sahabëve se Abu Sufjani e kishte nisë një karavan prej Mekkës, e kishte uzurpuar pasurinë e muslimanëve që kishin shpërngullt prej Mekkës Medinë. Edhe ky e kishte grumbulluar pasurinë që kishin lënë ata në Mekë, edhe kishte dalur që ta shese ku? Në Sham, Siri, Damask. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e merr vesh lajmin, thot: "A doni që t'i dalim prit karvanit e Abu Sufjanit, që ta marrim atë që na takon neve, që na kanë vjedh pi pasurisë tonë dhe e kanë shit." Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sahabët vendosin që të dalin në këtë luftë dhe i thanë po. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me 319 sahaba apo 306 sipas disa transmetimeve del në luftën e Bedrit dhe ballafaqohet me mushrikët atje dhe vriten shumë pi kokave të jo besimtarëve. Vritet si Abu Lehebi, Umej ibn Khalaf, Uqba ibn Abi Muayt. Këto krejt kanë qenë kundërshtarët më të mëdhenj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë kohës sa ishte ala në Mekë. E mundoshin shumë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam derisa u lut pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kundra atyne. Sidoqoftë muslimanët korrën fitore në atë luftë dhe i vran 70 prej pabesimtarëve. Ushtria atyne ishte 1000 numri i pabesimtarëve, mushrikëve. Kurse shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishin vetëm 319 veta, 319 persona. I mbytën, korrën fitore edhe shumë prej mushrikëve dhe i robrun. E pastaj ra pozicioni dhe krenaria e mushrikëve në Mekë. Sa ato krenoheshin shumë, janë të fortë. Muslimanët një grup e vogël, ama korrën fitore, se ishin mbështet Allahut Azza wa Jall. Atëherës Abu Sufjani dha një betim dhe tha, unë kur nuk do të pastrohem, domethënë pi xhonu bllokut derisa ta hakmerrem tha pi muslimanëve. Dhe erdhi pak para se ndodhe lufta e Uhudit, erdhi në këtë vend dhe i sulmoi pak muslimanët me mzi shpëtoi. Iku. Me 200 kalor sa erdhi, boni pak problem të llovin Medina, mas mundeshte të marrë hakun ashtu si donte ai, atëherë vendosën që të vinë në Uhud. Mblodhen sa ushtar? Kush e din? 3000. 3000 ushtar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetëm 1000. Ushtria e muslimanëve vetëm 1000. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lajmin ja çon se don Abu Sufjani ta sulmojë në Uhud, Medinë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja çon lajmin kush? Axha i tij, Abasi. Ai ka qenë musliman, ama ka jetuar ende në Mekë. Për 3 ditë e ka bërë rrugën kalorsi prej ku? Prej Mekë në Medinë ja ka pru lajmin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mushrikët duhen ta sulmojnë Medinën. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i konsulton ashabët. A ti presim Medinën në qytet brenda? Apo t'ju dalim ball për jashta Medinës. Sahabët e mëdhoj thanë, ja Rasulullah, ti presim Medinë, ma mirë. Kurse sahabët e ri, që s'kishin marrë pjesë luftën e Bedrit, thanë ja Rasulullah, dalim ti presim jashta Medinës, të tregojmë se sa krenar është Islami dhe nuk kemi frikë pe atyne. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e zgjodhi mendimin e atyne që ishin më të vegjël. Sahabët dhe vendosi kapelen e luftës pancirat dhe vendosi që të dalë në Uhud. Ato që e detyrun, që i thanë, jo e detyrun, po e sikur ja inspirun pejgamberit që të dalë në Uhud këtu, thanë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, ndoshta të detyrun pak, si me zor, nuk ishe qef ndoshta të dalish në Uhud, po neve, nëse do ja Rasulullah, i presim Medinë, vendose ti si të dush. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, nuk i takon pejgamberit, pasi që ka vesh plaçkën e luftës, që ta heke mo, edhe vendosi që të vinë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam erdhi prej asaj ane kështu, erdhi edhe e pozicionoi ushtrin këtu. Te kjo pjesë. Pse bashkë kjo pjesë e zgjodhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kurse mushrikët ishin këtë pjesë kështu.
nuk ju la hapësirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vetëm se peka ana e Medinës që të vinë. Jo, ta kenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam strategu më i madh luftarak, që ta kenë mbrojtjesh sin malin, pimas mos mundet të vinë. Pimas ushtria të sulmo, elbet rrezik e kanë malin në mbrojtje, edhe e dyta dielli gjatë ditës është në këtë anë. Dielli gjatë ditës e drejta është në këtë anë. Prej kësaj anës. E pabesimtarët ku janë? Në këtë anë. Pejgamberi Islam ka dy mbrojtje. Një e ka diellin që do të pengohet në sy gjatë luftimeve, se bie dielli në këtë anë, edhe plus e ka malin mbrojtje. Kjo kodra këtu që e shihni. Kjo nuk është pjesë e Uhudit. Kodra e Uhudit është kjo pjesa që thash. Kjo quhet kodra e shigjetarëve, ose është qysh Ajnein më përpara. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për strategjisë vetë e ndau ushtrinë. Një pjesë të ushtrisë ja dha komandën, një komandantin në anën e djathtë, njërin në anën e majt dhe një pjesë në mes, këtu siç ishin të pozicionuar, dhe 50 ushtar i la atje te kodra. Pse? Për shkak se Khalid ibn Walidi ishte në atë pjesë andej mas. Në atë pjesë. Ishte mas, ishte i pozicionu me disa kalorës të cilët e vështronin situatën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u tha këtyne 50 personave këtu, 50 sahabëve shokëve të tij, tha edhe nëse e shihni fitojmë apo humbim, juve prej kësaj kodrës mos lëvizni fare. Sikurse edhe zogjët të vinë, thot, na kapin, na coptojnë trupat, juve prej kësaj kodre mos lëvizni. Pa marrë parasysh a fitum a humbëm. I pozicionoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam aty dhe pastaj fillon lufta. Një pjesë e mushrikëve tham këto, një pjesë Khalid ibn Walidi mas andej e ka pozicionu, janë në vështrim, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dinte se pika kryesore për fitoren e muslimanëve apo humbjen e muslimanëve ishte pikërisht kjo kodra. Se Khalid ibn Walidi ishte strategu më i madh i pabesimtarëve në atë kohë. Ati nuk i dilte kur gjë përpara prej ushtrive. E pejgamberi ishte më strateg saj. Edhe i tha sahabëve rrini këtu. Filloi lufta. Muslimanët fillun të korrin suksese shumë, saqë fillun të tërhiqen pabesimtarët, mushrikët, ama Khalid ibn Walidi rrin atje. Mas, ai vetëm vështron, ai s'përzihet në luftë. Ai vetëm e shef këtë pikën këtu. I vështron këta sahabët që kalon pejgamberi Islam, a do lëvizin prej kodrës apo nuk do lëvizin. Këto sahabët këtu që ishin 50, kur e pan se muslimanët fitojnë, ikin, mendon se ikin mo, pabesimtarët, mushrikët. Atëherës e lan kodrën, than, esni të marrin prej plaçkave të luftës, që të mbesin, që të marrin prej pasurisë, që të elon pabesimtarët kur dhe ikin për në Mekke. Atëherë, ato zbritën betën atje në alë sa, veçëm 10 për sahabëve. Ai komandanti që ishte Xhubeir ibn Abdullah, i këshillonte, a nuk e mbani mend porosinë e pejgamberit, a nuk e mbani mend, tha edhe po të fitojmë edhe po të humbim, tha mos e lini këtë kodër, ato disa nuk e dëgjuan. Caktimi i Zotit ishte që ndodha ajo që ndodhi, zbritën ato poshtë. E kur zbritën poshtë, Khalid ibn Walidi, si tham, strateg i madh luftarak, i dha urdhën ushtarëve, edhe i ranë kësaj kodrës o kollas. Muslimanët kishin rrit deri ke kjo pjesë më këtu, kështu, e lan këtë pjesë këtu, pozicionimin. Khalid ibn Walidi erdhi edhe i mbyti gjithë ato që ishin kodër, 10 veta ishin, i mbyti ato sahabët që i la pejgamberi Islam atje, edhe atëherë filloi ju erdh muslimanëve pi mbrapa. Filloi atëherë masakra e muslimanëve. Ato që ikën ande çfillun të ikin, çfarë bën kur e pan se Khalid ibn Walidi është u korr fitoren këton, u kthyn edhe ato. Kur u kthyn edhe ato, i vun muslimanët me dis. E atëherë filloi muslimanët e kishin shumë të vështirë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë prej sahabëve u mbyt Hamzai, e mbyti Wahshiu. Wahshi ibn Harb, ai ishte i fortë me gjujtjen e shtizës, e kishin pagu. Robria aty vareshte prej a do të mbyse Hamzën apo jo. Nëse mbyte Hamzën për shkak se Hamza kishte mbyt shumë prej mushrikëve që i kishin ato familjar të afërt në atë kohë, u kishte mbytur dhe ato e paguajtën Hamzën këtë Wahshiun vetëm që ta mbyse Hamzën. Ai nuk luftonte, ai vetëm Hamzën e përcillte. Gjithkohës derisa e mbyti, pejgamberi Islam u mërzit shumë.
derisa vazhdoi lufta aq e ashpër derisa mbrin edhe te kush, te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kishin bë do gropa. Amir ibn Qamja kishte bë do gropa edhe ra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë grop. Kur ran në atë grop pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëra ai e goditi me shpatë, pejgamberi kishte kapelen luftarake. Ja ndau kapelen, nuk arriti shpata në krye, mirë po ato prej goditjes të fort, ato të kapeles që ishin pe ekri, ju ngulën pejgamberi këtu. Edhe ju gjakos shumë ftyra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur u gjakos ftyra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si mund të jetë i shpëtuar një popull që e gjakos ja bën ftyrën me gjak pejgamberit të atyne. U shpërnda lajmi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vrah, e kanë byt. Se u mbyt një pishove pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ambasadori i parë në Medinë, Musab ibn Umairi. Ai ngjante shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shumë ngjante. Edhe ato tha mendon se e kanë vrarë këtin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ai është gëzimi më i madh për mushrikët natë. Thuhet se lajmin e ka shpërndarë një shejtan, a thuhet se e ka shpërndarë njeri. Ka thonë se e mbytëm pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ka shpërndarë lajmin Amr ibn Qamja, i cili i ra me shpatë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Abu Talha, një shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, guximtar shumë i madh, e nxjerri pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej gropës dhe e mbronte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me gjoksin e tij. I dilte strellave përpara, derisa me dorë kështu ja runte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam strellat që i gjujshin mushrikët, për shkak se ishte nxehmo situata, muslimanët ishin në Medis, me mzisë e shpëtuar, pejgamberi sallallahu filloi të tërheqë muslimanët në atë pjesë për ka Uhudi, bashkë kjo pjesa këtu ku zbritën me autobusin. Bashkë kjo pjesa këtu i ngjiti në aton. E ai e nxirte dorën kështu. I ngul shigjeta në dorë dhe ja paralizoi dorën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Wajabat li Abu Talha." I është bë obligim xheneti Abu Talhas radhiyallahu taala anhu. Atëherë e morën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sahabët, bashkë ishte edhe Abu Bekri, Omeri dhe u ngjitën në atë kodër atje. Këtu u mbytën shumë prej muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një pjesë të ushtrisë u ngjitën atje nalt, mas te kodra, te Uhudi. Abu Sufjani e përcillte situatën dhe e pa se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ngjit në atë kodër atje nalt, edhe u afru deri te kodra. Tha: "E fiku Muhammed, a është mesin tuaj Muhamedi?" Sallallahu alaihi wasallam tha: "Mos ju përgjigjni." Tha: "A është mesin tuaj Abu Bekri?" Tha pejgamberi: "Mos u përgjigjni." Tha: "A është mesin tuaj Omeri?" Tha pejgamberi: "Mos u përgjigjni." Omeri s'u ndurojti mo, edhe u ngrit. Tha: "Allahu azza wa jalla i kalon gjallë ata të cilët kanë për të të poshtruar ty. Në ajo që të mërzit ty është ende prezente." Atëherë tha Ebu Sufjani: "U'lu Hubel." E lavdëroi një idhull që ata e adhuroshin, Hubelin, në Mekë. Qoftë i lartësuar, tha Hubeli. Pejgamberi Islam atëherë tha: "A nuk i përgjigjeni?" Tash është puna për femo. Derisa pyeste për pejgamberin, për Abu Bekrin personalisht, pejgamberi Islam tha: "Mos i përgjigjni, mos i përgjigjni, mos i përgjigjni, që mos ta dinë se pejgamberi Islam është atje." E tash tha pejgamberi Islam: "A nuk i përgjigjeni?" Than: "Çfarë ti thomi ja Rasulullah?" Tha: "Thuaj Allahu a'la wa ajal." Tha: "Thuni Allahu është më i madh dhe më krenar." Atëherë tha Ebu Sufjani, tha: "Kjo luftë që ndodhi është për atë luftën e Bedrit." Tha. U hakmorën për atë luftën e Bedrit që na fitut atje. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Nuk është tha njësoj." Atëherë u përgjigj pejgamberi sa: "Nuk është tha njësoj. Qatlana fil janna wa qatlakum fin nar." Të mbyturit ton, tha pejgamberi sa, janë në xhennet, kurse të mbyturit e juaj janë në xhenem. E atëherë Abu Sufjani e merr ushtrin dhe fillojnë të largohen drejt Medinës. Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u përgjak shumë, atëherë zbritën prej kodrës, filluan i kërkuan shokët e tyre dhe i varrosi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 70 prej shahidave në këtë pjesë. Po nuk quhet fitore e mushrikëve, për shkak se edhe mushrikët u vranë 70. Vetëm se muslimanët e morën një porosi shumë të madhe, një mësim shumë të madh, se thyerja e urdhrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çon në humbje dhe çon në shkatrime të mëdha. Sahabët njëherë e thyn urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm njëherë e lanë çat kodrën. Allahu e di si i çujti, tha: "Minkum men yuridu dunya wa minkum men yuridu al-akhirah."
Tha një pjesë për jush e duen dunjan, tha. Dhe një pjesë tjetër e duen ahiretin. Lënja urdhit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e çojti derisa u përgjak edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me mzi se shpëtoi. Do thonë e muslimanët e morën si shkollë kjo dhe u mbeti gjithë jetën si shkollë, edhe më kurrë nuk e thyn urdhrin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, prandaj edhe korrshin fitore mo vazhdimisht. Nuk njeh më Islami luftë të humbur gjatë kohës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse si thash nuk quhet humbje, po quhet një shkollë dhe mësim, për shkak se edhe mushrikët u mbytën mbi 70 pabesimtar. U mbytën ato. Edhe ushtria aty ne ishte 3000, kurse ushtria e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte 1000 ushtar, edhe ato u tërheqën 300. 300 i tërheqi kush? Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, koka i munafikëve. Për Islam tamam erdhi këtu, një pjesë të ushtrisë ja ndau munafiku, 300 ushtar ja mori për Islam, vetëm me 700 luftar luftonte kundra 3000 ushtarëve. Për shkak se ai ishte që ja donte sherrin dhe të keqen muslimanëve, donte që Islami të përfundon dhe të zhduket, mirë po Allahu azza wa jall nuk ja mundsojti atë dëshirë të cilën e kishte koka e munafikëve në Medinë, Abdullah ibn Ubay ibn Seluli. Kjo është domethënë pika shkurtë, edhe pse ka domethënë se nëse folim gjën e gjatë do na marrë shumë kohë, po pika shkurta kjo është ajo më kryesorja që ka ndodhur në këtë luftë. Allahu ju shpërblet.